Në një ditë të kthjellët nga kryeqyteti Gjeorgjian i Tbilisit, mund të shohësh kurorën e dëborës që ka mbuluar majat ose ti sigore, që nga viti 1992, ose ti jugu dhe Abkazia janë kontroluar nga separatistët e mbështetur nga Rusia. Dy rajonet u shkëputën nga Gjeorgjia gjashtë përbërjes së Bashkimit Sovjetik, konflikte etnike brutale të nxitura nga Rusia. Ndërsa Gjeorgjianët përgatiten të votojnë në zgjedhjet vendimtare të 26 shtetorit, partia në pushtet, Ëndra Gjeorgjiane, është zotuar të përmirësoj marrëdhëniet me rajonet e shkëputura. One day. Një ditë me fëmijët tan, ne mund të jetojmë së bashku në një Gjeorgji të lumtur, të bashkuar dhe të zhvilluar. And developed Georgia. Forcat ruse ndërhyjnë në Gjeorgji në vitin 2008, duke njohur zyrtarisht si shtetet e pavarura ose të jugut dhe Abkazin. Trupat ruse nuk u larguan kurrë. Miliardieri Bidzina Ivanjvili, themelusi i partisë Ëndra Gjeorgjiane, sugjeroi së fundmi që Gjeorgjia të kërkonte falje për rolin e saj në konflikte, duke shkaktuar zemrim të gjerë. Kritikat thonë se partia në pushtet është afruar shumë me Rusinë. Në këtë rast, reagimi rus nuk ishte i favorshëm. Moska deklaroi se Abkazia dhe Osetia Jugut janë shtete të pavarura dhe ribashkimi me Gjeorgjinë nuk do të ndodhë. Ndikimi i Moskës shtrihet thellë në historinë e Gjeorgjisë. Gjeorgji Kandilaki, me laboratorin e hulumtimeve të së kaluarës sovjetike, thotë se partia Ëndra Gjeorgjiane, mendimin e Moskës po përpiqet të rishkruaj historinë e diktatorit sovjetik Josef Stalin, i cili lindi në Gjeorgji. Shumë sondazhe në Gjeorgji tregojnë për rritjen e popularitetit të Stalinit. Kjo qasje e cilëson qytetërimin perëndimor si krishtim, për shembull përpjekje që ata të na bëjnë të gjithëve homoseksual. Ata e portretizojnë botën ruse duke vënë theksin tek feja, si shpëtimtare e shpirtrave tan. Në këtë projekt Stalini luaj një rol vendimtar si ikonë e patriotizmit gjeorgjian. Stalin rrugës kartuli patriotuli figura të hamashop se rrugali kolgis rus. Partia Ëndra Gjeorgjiane kundërshton këtë karakterizim, por zgjedhjet e ardhshme shihen gjithsesi si një referendum për të ardhmen e vendit drejt perëndimit apo drejt Rusisë. Bashkimi Evropian i ka ngrirë bisedimet e pranimit me Gjeorgjinë, duke përmendur shqetësimet për hapa prapa të demokracisë në atë vend. BE-ja akuzon partinë Ëndra Gjeorgjiane për një kultivim të nostalgjisë sovjetike, ndërsa kërkon të afrohet më shumë me Rusinë. Dikur kjo ndërtesë ishte strehë e policisë sekrete sovjetike që i paraprihu KGB-së, përgjese për vrasjen, torturimin dhe zhdukjen e mira gjeorgjianëve. Kritikë thonë se qeveria po kufizon qasjen tek të dhënat mbi mizoritë e sundimit sovjetik si pjesë e përpjekjeve për t'u afruar më shumë me Rusinë. Partia në pushtet i hedh poshtë këto pretendime. Ëndra Gjeorgjiane ka ngulur se nuk është proruse dhe dëshiron që vendi të antarësohet në BE. Sondazhet tregojnë se kjo parti do t'i humbasë zgjedhjet. Ora zrunë për rastësin jam dhejnë cilës gamë dhe bëshinër. Është shembur strategjia tyre që ndoqen për vite me radhë, duke pretenduar se mbështesin behen dhe përëndimin, ndërsa hedhin hapa anti-përëndimor. Anti-Europull në abëgjeve të gaudnen, a e duha loba qamo i shale. Kremlini ka mohuar ndërhyrjen e zgjedhjeve gjeorgjiane, duke akuzuar vendet përëndimore për përpjekje flagrante për të ndikuar tek rezultati.